Hvis jeg tar dekonest rett gjerdetten per hektar, da er mye av dekonestet rett og slett mot hektar med pæ, med mål. Nå flasser du på flert mål, er snitt på når vi begynner å fitte mer enn annet. Når jeg kommer til å kjøre min familie, jeg har et par et tån, kutt på, så jeg har fast gjort det. Om det meste intensiv og så pretensioner med et mål. Jeg passer å vite hvem jeg er etter, for at jeg kan se en liten tromt hæsme, hvor det bare var så bare brusig. Jeg mører meg et bon, for at jeg kan se en bemiste klassiker. Da skjer vi med bemiste intensivet. Svidde et kap pløtt, for pløtt svidde, hatt meg sapet, kan vi låre det mye av det, tykker du. Jeg nys en gavitt i nalet og katert, ni pjest som dogelt. At jeg har fast lov til at jeg kan minnes med 2 hektar. Ja, kan du mer rett ikke enn det? Jeg kan minnes 3 milliarder de kunne til rett og slett mot hektar med mål. På hvis målet er mer eller mer selvsynning, mer eller mer superfaset på 5 hektar, er det ikke en pjes med kommel. Typ 4 antar til familien, gir vi de kunne rett tett på 2-3 gult. På sjaten kan jeg si til vi er det riset nummerne på torvet. Hvordan på sjaten er virkelig, hvordan på sjaten er mer sønn, kjem nummer som mat. Du kan nedditt igjen neste 5-3 liter, etter 5 liter en katarat på torvet. Jeg er min profundent virkelig, besøg brenn alle ditt og profundent alle virkelig. Stort sett kuvet, hva kjen, pannbarsers, pannvera, hva kjen, forstyr, hva kjen med bløtt, Lekstien, kapsen, skinnet. Stort sett ned med bonen tån, med prokostymen tån, så jeg kan da se satt ikke min kvalitet, min sassi, til malet. Så de kunne komme logaritt og stå med satt av, og de kunne nest rett zarratan per hektar med mål. Det pikket kryssåret under tån, nå flest sånne på flert mål. Stort sett med kvaliteten er mer, sassinen med balsme, at her er alt noe må gå inn trektart, gjithet at pikat tjene fra Kosova, så bizneset du kan ikke tjekke nje, nga nje. A forstyr så bizneset? Ja, du kan 3 bizneset igjen krysoret, og stedet at se en direksje dhe Viva Fresh, dhe ka, kem disa markete, mrena qytetit tonë si fornizoj me dhe ato, kështu që krysisht jenë këto. Kapacitetin jo nuk e kemë mjaftushëm, mendojmë që dikun deri në fund djetorit apo në gjysë janarit kemë kapacitetin të fornizojnë, kemë sasin. Bas gjysë janarit nëse vazhdojnë kjo shqitja se kjo kërkes, ne nuk do të kemë mulla. Gjatë vitit do të më koni për kushtum tër vitin. Këto do të qenë nga krasitja kur fillojmë në janar dhe përfundojmë apet në janar. Përfundojmë duke i shqitur. Kështu që a për kushtimin e kanë në fush, kanë do të më pas kujdes gjatë krasitjes, të jabojmë marë erosin që është duhet, mirë mbajtjen, në spërkatjen, ujitjen, kështu që i bojmë gjatë vitit. Dikun rrëth 10 loje nej, pëse dojmë në përmiste tone, mujmë t'i ceku da, ne jemi në këtë loje në vanshëm fuqin, ajo pjesa atje është Delicesi Kuq, Greni Smith, Delicesi Art, Ajdaret, Pink Led, ne si kooperativi e quen Agrokovraga, ama fshati është Kovrag. Kovraga është një ndër të paret për molla, ose lideri i mollave, ose fshati i mollave të quen qështë duen. Kështu që ne, gjithë fshati ka rrët 100 hektar me molla, kryesisht. Kjo rrjeta kune i Breshnit, nga Breshni mbrohet, mbrohet edhe nga djegja dilit, nga temperaturat e larta, edhe frektojnë për shkuqen e mollave, dritën, edhe për breshen e mbron 100%. Ne kemi një superfaqe pej rrënd 6 hektar, me 3 hektar që i kemi ngejt këtë vetë, i kemi të mbëlluar me sistem breshen, kurse dikur 11 hektar i kemi pat mbëlluar, kështu se shpesojmë vitim arshme, ti mbëlluim edhe të plëcojmë. Gjitha, ti kemi në mbrojtje, të flajmë pak asa vetë. Pa mërësisht, bujtësia është një punë e zashme, edhe fështirë, edhe e rëzishme. Po, nëse ki vullnetin, edhe me punë, do t'ja delsh. Kështu që tarnat jenë të mira, për momentin, kur s'ka rëzishe për flasim, kur ka kualitet dhe ka sasi. Kur ka rëzishe, dhjetë
qëtë të tjetë. Pa i zdo punë, tani për kushtim, bukur gjatë. Asë një punë nuk bjen përfitim rana nate. Kështu që ka desh vite që ne të punojmë dhe të organizohem, vim të kjo sasi, kjo kvalitet, edhe atëherë nuk më rana të fitim. Zdo sen fillon me të ardha tua, me forcat tona, zdo sen fillon atëherë tarna të shkojnë tu kompenzu shumë herë, kompenzojnë shumë herë, nuk kompenzojnë ato tarna, po shumë herë në fitim prurë, se kështu që mirë është. Në fshatin tonë janë farmer tradicional, që të ka njësë me lonë këtë punë, kështu që arsyja nuk është që dojnë më dalë jashtë, po është arsyja mungesa investimeve, ose mungesa rizinerimeve, pëmve të vjetra, mi shëndru pëmve të reja, pëmve intenzive, kështu që kësha apelu të ministria këta farmerë tradicional t'i runë, t'i financanë ose t'a donin bëgjet veçantë për fshatin Kovrogë, për farmerë tradicional që ne pëmishtet e vjetra t'i regenerojmë dhe t'i bëjmë pëmishtet intenzive që në dy vitet t'i prodhim dhe në këtë jetë edhe punë. A me ndonë me shtu kapacitetin? Po, po besaj si po. Pamrasisht edhe që kemë shumë.